Besnik, mirë se erdhe në Kosovë, mirë se erdhe në televizionin 21. Faleminderit. Si po kalon këto ditë në Prizren? Ka dy ditë që jem këtu. Ka disa ditë që jem këtu, shumë mirë po kaloj, vetëm që shumë dielli i fortë edhe atë çështë. Po shumë mirë po kaloj, faleminderit. Nuk është hera e parë që në Dukofest, pasi që edhe vitin e kaluar ke qenë këtu me një film tjetër. Bash ashtu po, tash hera e dytë, prezantim. Pse keni zgjedhur pikërisht Dukofestin që ta keni premierë botërore të filmin tuaj këtu në Prizren? Të me thonë, ai filmi u gjithu në Sarajevë, në Bosnë, ama më ka duke shumë e rëndësishme që këtë film dhe që faqet për herën e parë këtu në Kosovë, të me thonë, vend e jam, edhe pse filmi e këm gjithu me një shok të Zvicrës, edhe atina ju ka duke shumë e përshtachme që me prezentu filmin për herën e parë këtu në Kosovë. Filmin Ministry of Memory e keni gjiruar ti dhe këshoku juaj. Në thuaj pak detajes për fabulën e filmit, çka ke dashur në paraqit për mes këti filmi dokumentari cili ka 16 minuta? Po, kjo film nuk është 100% film dokumentar, se është ma shumë film eksperimental, kështu dhe e kemi pas dy javë me kriju këtë film, do me thonë kemi shku në Sarajevë, 9 tur të vitit kalum, do me thonë dimrit, dhe jemi shkua aty me shkollën e filmit, ku tash jem Lozan, edhe kemi pas dy javë me bu një film për një temë këtu ndryshme që kemi mujtë me zgjedhë, edhe mu më ka duke shumë e rëndësishme jeta e natës në Sarajevë, sidomos, dhe me thonë, qëfar evoluimi ka nata në Sarajevë, sidomos dimrit, e për ata i filmi o shumë eksperimental se nuk ka aktor, amo vetëm njerëzit që intervenojnë këtu në film mënyrë shumë ndryshme, po, bashkështu. Si keni vendosë ta realizoni këtë film, si ka arë diri të ideja, pasi që është diska shumë e veçantë? Oshtë e vërtit. Ideja ka arë se, dhe me thonë, në nëntora fërsisht, dili ka, nuk ka pasë më dili në ora 5-6, fërsisht, e për ata ku mjetu shumë natën. Edhe sidomos, ju më shetit shumë në për Sarajevë natën, e ditën kum pasë tjera punë kështu me shkollë, edhe për ata kum vendosë me bu filmin natën. Filmi tjetë për dy djemë të cilët shëtisit dhe e bëjë ndryshimet e natës. Cilat ndryshimet e natës e keni e bëjë të ju gjatë regjirimit të këti filmi? Ndryshimet e natës është kush e popullon natën, herë e parë. Dhe me thonë, kemi dollë afërsisht ka ora 10-11 natës për herën e parë, edhe aty ka njerës udhës, rrugës, dhe si të buhet ora një, njerëzit dollin krejt për judhët, e shprazin rrugën, edhe atëherë vinë ata punëtorë që e marrën brëllullën. Dhe me thonë, ata jonë aktorë kërësor të filmit, se ata, dhe me thonë, jetojnë natën, kur njerëzit nuk jonë më rrugës, edhe, dhe me thonë, aktorë e tretë të filmit jonë qatë e rrugës. Se si sto kërgosh më në rrugë, kanë me orë qatë. Dhe me thonë, ata e popullojnë rrugën, si kur me konë, dhe me thonë, banorët e Sarajevës natën, për ata. Ju jetani në Zvicër dhe më thua e sa vështire keni pas që me u adaptu në Sarajevë në mënyrë që me gjiru një film, pasi që... është të rritë që nuk ku konë aqë letë, amo kemi shku me kerë dhe në Sarajevë, do me thonë kemi pas 2-3 ditë që mi ju përshtatë edhe pak, do me thonë, ati vendës që kemi kalu ka Slovenia, Kroacia, dheri kemi më rria atë në Bosne. Menoj se për mund nuk ku konë shumë vështire një përshtatë Sarajevë, se ku mjoftë edhe kështu pak me historje dhe diqysh Sarajevën e lidhë shumë me Kosovën, hedu mos ta në perspektivën historike që ka Sarajeva këtu në Balkone. A mu menoj që për ata tjerë që jonë konë me mu, që ata jonë, do me thonë, Zviceranë që nuk e ka njoftë këtë region, u konë ma vështirë për ta një përshtatë. Duat klasë pakës edhe të pëshmarën tuaj këtë vitin në Dukofest, është hera e parë që një regjisorë shqiptarë është në kategorinë ndërkombëtare, si po ndihesh për të thënë? Shumë mirë, e ka qenë shumë një surprizë e madhe e për mu kërë më ka të regua i vetoni, dhe me thonë që jëmë këto për herën e parë si ku regjisor i vendit, kështu në ngarje në ndërkëmtare. Keni arritë shenë edhe filmat tjetë të cilat janë të garë, të cilat garoj me ju për qmimin në kategorinë ndërkëmtare dhe si vlerësën tjetër? I vlerësoj shumë se kvalitet i Dukofestit dhe sidomos në këtë garën dhe komptore më do këtë e shkelqyshme. Edhe për ata dhe me thonë që shanta që me fitu qmimin e parë është shumë e vogël, amo mendojtë se është e mundshme. Do të qyrëm. Përveç që është hera parë që një regjisor shqiptar është në këtë kategori, dhije se këtë vit kanë aplikuar shumë regjisor shqiptar me filmat të tyre, por janë planuar vetëm 10 për tyre për të qenë pjesë e Dukofestit. A është privilegj kjo për ju?
sigurisht, do me thonë privilegj, edhe shumë për një vetën mirë, se do me thonë po tregon që edhe filmi këtu në Kosovë po zhvillohet shumë, dhe menoj që kemi shumë mundësi me xhiru shumë filma interesant këtu në këtë region, sidomos në Kosovë, dhe menoj që në vitet të ardhshme kam e pas edhe më shumë aplikime, e do të qyrim si po evoluon kvaliteti i filmit. Ajo më është më e rëndësishme. Sa njëhet të do kupesi si festival në Zvicër nga regjisorët e rinj, nga regjisorët në përgjithësi, a njëhet do kupesi, a dim të do kupesi? Sigurisht, po. Sigurisht. Menoj që do kupesi është një festival i kështu më të mirë që janë në këtë region, edhe në Evropë, se do kupesi ka menoj një fuqi që nuk e kanë të tjerë festivale, se është një festival i ri, ama që ka një ambici shumë të lartë ka. Edhe ajo po shihet kështu në cilësinë e filmeve që po shkaqen këtu. Edhe njerëzit, domethënë që po vinë këtu, me marr pjesë në DocuFest, edhe ashtu po. Ke DocuFest sigurisht edhe është një mundësi e mirë për me taku shumë kolegë, artistë, aktorë, regjisorë. Sigurisht. Të krijuar bashkëpunime të reja. Keni pas ndonjë kontakt deri tani me kolegët tuaj? Po, sigurisht. Domethënë kum pas kontakte sidomos se tash po përgatiten një film të ri. Që kam u gjiru këtu në Kosovë, edhe në Serbi, edhe në Hungari. E për ata, o shumë interesant për mu me orë këtu që me njoftu ose aktor, ose bashkëpunuës, ose njerëzit që jemi rëndë kështu me do më thonë, canë ndryshme në film. A keni caktuar temën të cilën e filmit të ardhë shumë të cilën... Po, menoj që temët të me cilë... A keni eksesivitetin? Bon, dy fjalla, ma. Është film që trajtojnë për një tematik shumë e rëndësishme tash më duket në këtë region që është, domethënë, migracioni ilegal. Dhe sidomos këtu në DocuFest, domethënë tematika e kësaj viti është migracioni. Edhe kisha pas shumë qejf filmi të shkon i gatshëm për këtë edicion DocuFestit, a më mendoj që tash jam bash në rrjetin interesant që më zhvillua atë film. Pikërisht e migrimi e cila është edhe temë kryesore dhe temë të subjektit të DocuFestit. Ju si shqiptari që jetoni në Zvicër, a keni pas vështirësi në karrierë, në zhvillimin e karrierës suaj si artist? Mendoj që zhvillimi i karrierës kur artist është gjithë i vështirë për gjithë kohën, a mos është e vërtetë që me kohën për një vendit tjetër, ko i kohën ndoshta do vështirësira më të mëdha, edhe pse e për një herë unë e skuqishme kohën e jam kundër asaj viktimizimi që unë jam i jashtëm, e domethënë që më duhet me punu edhe më shumë, edhe pse më duket interesant me punu më shumë. Po domethënë vështirësisë kur artist o për gjithë kohën. Sigurisht që një i rinë në Zvicër ishin edhe ata të cilët janë ilegale atje. Si jeton ata, kanë jetën e vështirë të klasin pak pasi që migrimi është edhe teme e do me thonë tash, migrant që jetojnë në Zvicër, në njërë ilegale, po. Ko shumë, edhe menoj se tash është perioda që ko mas shumë të që s'ka pas prej vitet 90 ku ka pas shumë, e tash ka fillu prap, dhe menoj që për ta u situata shumë e vështirë, edhe pse nuk e një vetën me një aftësi të madhe që me folë për ta, amo më duket që kjo situatë është një situatë ndërkombëtare, nuk vetëm në Zvicër, amo sidomos në Bashkimin Evropian, është një tematikë shumë e rëndësishme tash. Edhe pse nuk e një vetën shumë me një aftësi ose me po që më fol shumë për ta, domethënë për filmin që tash e përgatitej kum zgjidh dy personazh vetëm që më fol për ta, se nuk më duket interesant me fol për krejt ata migrantë ilegal që janë. Pasi që konsideron që nuk i adekuat për të folë për emigrantët, do të ndronim temë të flasim pak për shkollimin tuaj, po. Që ka keni përfunduar dhe si keni përfunduar në regjisor? Po, para se me përfundu si ko regjisor, apo se nuk e kam përfundu studime tash si ko regjisor, unë kam studiu shkencat sociale, më thonë histori dhe geografi, diri në nivelin master, mas ne kumë vendosë me në Rupak. Pri vitit 2012, kumë të shumë, e për ata kum pos mundësi me gjiru dy filma, një kam gjiru në Indonezi që kam shfaq këto vitin e kalum, dhe një film që kam bërë në Bolivi vitin e kalum, atë film që nuk e kum përfundu në herë, është halon në punim, edhe kum vendos që karjeras e kur regjisor më përshtatet më mirë se karjeras kur historian ose tjetër. Qëka që tyri të mendosh që regjisor është më mirë se historian, që gjenë vetën më shumë të regjisor? Ndoke që me full për tematika politike ose sociale ose të historisë, ose me një perspektivë historike, duket më interesant me i trajtu ato tematika për mes artit, dhe me thonë. Se, edhe pse kam qenë shumë në universitet, duket që arti ka mundësi ma shumë që me i prejkë disa tematika ma të rëndësishme në një mënyrë shumë ma
si më thon, më interesante ose më po, më interesante. Të flasim pak edhe për tri shqiptarët, a ka shumë të cilët janë futur në botën e artit, në film, në ndonjë ndonjë tjetër të artit, tri shqiptarë në Zvicër? Ka shumë, edhe pse më duket që nuk kam mjaft tash. Amo shumë interesant po vjen që tash po jetoj ne për Kosovën, ose ne për Serbinë, ose ne për tjerë vende të Ballkanit. Edhe për shoqë që qytetit shumë më shumë po zhvillohen kësu mënyra artistike, nëse me kanë performancë, ose me kanë me piktura, ose me kanë me film e me tjera. Dhe shumë po më pëlqen ajo. Edhe pse më duket se në Zvicër nuk ka mjaft për një herë, amo që zhvillimi po bëhet. A vi jepet hapsirë mediale artistëve, si për shembull juve ose artistëve të tjerë në Zvicër ose media tjera të tjera? Duket që tash kështu ajo hapësira për më shprehje në mënyrë artistike në Zvicër për të huajt o të urrit sa më shumë ti, domethënë po zhvillohet edhe për ata shumë mirë, domethënë unë bashkë në atë farë zhvillimin tash po hiqem që me shumë sa më shumë ti me u shprehje në mënyrë artistike dhe mendoj që duhet sa më shumë ti më shprehje në atë mënyrë artistike. Sidomos në Zvicër e në tjera vende. Ndoj hapësirën mediale, keni ftesa nga mediat, nga televizionet, në mënyrë që me ju promovu atje? Po. Menoj që po, amo jo mjaft, si kur gjithë. Duke që mundet ajo më zhvillu edhe ma shumë, amo për njëherë nuk i kemi situatën shumë të keqë, në duket. Si regjisor, preferoni më shumë filmat dokumentar, apo keni dëshirë të gjeroni në filmat e metrajë të gjarë, apo ndë një film të ndë një zhëndë tjetë? Për mu nuk duket e pa përshtatshme me thonë që një film është dokumentar ose kështu metrazh klasik, se më duket që në varet si e shikon njëri. Mundet një njëri me pa një film sikur dokumentar ose sikur tjetër. Sidomos në rastin të filmit tam që për shfaqe këtu, është në kategori sikur dokumentar, a më shumë njerëzi e kanë përjetuar atë film sikur me kanë një metrazh klasik, se është një historie që nuk tregohet përmes aktorëve, ajo është e vërtet, amo është një historie që tregohet në mënyrë ndryshme. Amo një jetë përditshme më interesojnë më shumë, do të them, filmat metrazh klasik, kështu që shkruhen më shumë, që duhet me bashkëpunu me aktor, me bashkëpunu kështu me, s'pish me thonë, me një artificialitet që nuk ekziston në jetën e përditshme. Sa e njëni kinematografinë kosovare, sa e njëni artistët, regjisorët, aktorët në Kosovë? I njo ata që kam pasë rast me njoftu, se më duket që nuk eksportohet shumë mirë këto filmat të vendit, fatkeqësisht nuk eksportohet mjaft, e për që ata përkëm shumë interesant me orët, si do mështë Prizren, ose në Prishtinë, tash që jam me një projekt, që mi njoftu pak më shumë. Të kështë qenë mirë, si ku ju në Zvicë, tu a e të funësin dhe të organizoni, për shambull dhe javën e filmit Kosovar, Shqiptar dhe tiftoni atje? Shumë. Pytje e mirë se kemi menu për ata, me disa shëshni që janë edhe ata në shkollë të artin të Cure, këtër do me thonë tjetër e nonë Zvicrës ku jam une, dhe kështë qenë shumë një projekt interesant, po për njëherë nuk pjo për shtalët e tash me projekte që i kemi. Si do qofësim, që ka mendoni për filmat të cilat i kemi parë kemi me tani të regjisorve që jetojnë në Kosovë? Qëre që jetojnë në Kosovë, fatë kecirë mduket që nuk kanë mjaft ndihim prej shtetit ose ndihim prej privatve që me bu filma, dhe me thonë, me një kvalitet matë lartë. A mu mduke që idejat jonë këtu, ajo është e sigur, që idejat të regjisorët ose të artistat jonë këtu, edhe për zhvillohen shumë, a mu fatkecisht nuk po ka mjaft mjetë, nuk po ka mjaft pare, nëse bëndë me thonë ashtu, që me mujt me arrit diqka me një kvalitet më të lartë. Përmendë sponsorizimin, përkrajën e institucioneve, në thuaj se sa përkrajën ju si artist në Zvicër prej institucioneve ose bizneseve të tjera, që me realizu një firma, është e vështirë? O shumë e vështirë. Normal që filmi është një biznes shumë i vështirë edhe duhet me pas një kvalitet shumë të lartë që me mujtë me arrit me pas ndihmë për shtetet ose për tjerve. Ajo më duket një mënyrë e mirë që me bu filma, se duhet një kvalitet shumë e lartë edhe duhet shumë punë, amo apë më duket që nuk kam mjaft njëtë që me bu gjithë filma që meritojnë me bu ata. Do të thejmë prapë dhe të fesit, ke dalë në një natë në Dokunajtës? Sigurisht, po. Si po kalonë, si duke të atmosfera? Super, do me thonë mu se si kërë Kosovar më duket atmosfera është shkelqyshme edhe të më pëlqen me po asë usani këtë në Kosovë. Edhe është shumë interesant se kam disa shoqni këto që vinë për Zvicrës, se gjithë kam orë në Kosovë me shoqni të jashtë në që mjau të regu këtë vend, edhe gjdoherë po befasohen me organizimin e Dokufestit, edhe, do me thonë, ambientit general i Kosovës. Si
që duket aty në Prizreni si qytet muzei i cili është? Do me thonë, Prizreni o qytet historik edhe nuk ka tjetër, s'përgjish me thonë, Prizreni jeton veç me qka i ofrën njerëzve, do me thonë, ka tepër që mi ofru, i ofrën kultur, do me thonë me dukufesin, edhe i ofrën ku me dalë, ku me ngu muzikë, ku me kanë me tjerë njerëzve edhe me njoftuar, s'përgjish me mirë Kosovën.